sepse faktet nuk gënjejnë. Dhe ka ardhur koha që ne të themi të vërtetën dhe asgjë tjetër përveç të vërtetës. Vërteta është që qytetarët shqiptar po përballen me një krizë të thellë institucionale, politike, ekonomike dhe shoqërore. Raporti që është paraqitur sot i për nga Këshilli i Ministrave përbën një raport i cili është shkruar më së miri nga disa burokratë, ndoshta që e kanë lagur në fyt dhe duhet të bëjnë një raport i cili mund të jetë raporti më i miri të mundshëm dhe për të raportuar dhe për t'u dhënë Komisionit të Bashkimit Evropian. Por, a janë të vërteta të gjitha ato që thuhen në atë raport? Sepse, po të kujtoni qartë, vitin e kaluar në 26 qershor të 2018-ës, Këshilli i Bashkimit Evropian dha një deklaratë dhe na paraqiti ne detyra kryesore, parimore për Shqipërinë në mënyrë që të rishqyrtonin dhe njëherë kërkesen për çeljen e negociatave. Por, më duhet të shtroj pyetjen një vit më pas, a jemi sot ne më mirë se një vit më parë? Çfarë është balanci që mund të japë qeveria e sotshme me premtimin e madh që ajo ka bërë 5 vite më parë që do jetë rilindja e Shqipërisë? A është përmbushur vërtet kjo ëndër? Raporti tregon ndryshe, raporti i Këshillit të Ministrave tregon që ne jemi version më i miri mundshëm që kemi qënë do njëherë. Tregon që ne kemi rezultate të jashtëzakonshme. Po a është vërtet ky realitet që shikojmë sot, qoftë brënda këti parlamentit, shikoni njëri tjetrin? A jemi ne përfaqësuesit më të ndenjë të zgjedhur prej popullit? A janë përfaqësuesit e shqiptarve të ulur këtu në këtë parlament duke adresuar dëshirën e tyre më të madhe që është ai integrimi në Bashkimin Evropian? Mendimi im është që jo. Arsyeja pse unë mendoj kështu është sepse Këshilli i Bashkimit Evropian në raportin që i bëri Shqipërisë i tregoi qartë që Shqipëria ka 5 probleme kryesore. Dhe po të shikoni, dua që të bëj një krahasim me raportin që u bë Maqedonisë. Maqedonisë nuk ju bën të tilla kushte. Përkundrazi, Maqedonisë ju tha dhe ju e përgozuan fort lart duke i thënë se vitin tjetër ata do kenë shansen të hapin negociatet me Bashkimin Evropian. Ndërsa për Shqipërinë kjo nuk ndodhi. Këshilli i Bashkimit Evropian ishte i qartë në 5 kushte. Dhe unë dua t'i listoj sepse këto 5 kushte duhet të kishin patur arritje gjatë këtij viti. Fillojmë me dështimin kryesor të kësaj qeverie. Kemi absolutisht zero rezultat në luftën kundër korrupsionit në të gjitha nivelet e administratës. Mungesa e vullnetit dhe paaftësia në luftën kundër krimit të organizuar tregon qartë që këtu nuk ka një vullnet për të pasur hetime proaktive të të ndjekjeve penale dhe dënimeve përfundimtare të çdo niveli. Kemi patur vetëm 36 raste në nivele shumë të ulta të administratës, të cilat janë penalizuar thjesht me arrest shtëpie. Kemi po ashtu dosje të tjera që flejnë mbi tavolinën e prokurorisë shqiptare, duke pritur ndoshta pazarin e radhës midis krimit dhe qeverisë. Rasti më flagrant dhe i papranueshëm i kamuflimit të qeverisë për të tentuar të kap kriminalet e mëdhenj është rasti Klement Balilit. Balili trajtohet si preferuar i gjykatës së Tiranës, duke i dhënë atij një proces të përshpejtuar gjyqësor. Pra çfarë tregon kjo? Personi që titullohet apo është etiketuar si Escobar i Ballkanit merr
një trajtim kaq të thjesht dhe trajtohet kaq mirë nga prokuroria shqiptare dhe nga gjykata shqiptare. Po mos të ngelemi këtu. Të kalojmë edhe të një çështje tjetër e rëndësishme, që është ajo e reformës në drejtësi. Patjetër, çështja më e rëndësishme që po kalon vendi, është çështja që e cila qeveria aktuale mburret dhe mbi të gjitha merr meritat e saj pa të drejtë. Por edhe në këtë rast, mendoj se edhe pse reforma në drejtësi është etiketuar si një arritje e madhe e 28 viteve të fundit, duhet t'i kujtojmë qeverisë shqiptare se përveç disa individve që kanë dalur nga sistemi dhe janë zëvendësuar nga disa të tjerë, nuk ka pasur asnjë gjë të prekshme për qytetarët shqiptar